Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Mësojeni para se të fshihet. Ja si të përmirësoni shëndetin e veçkave, vetëm me sod buke. Soda e bukës, ose e njohur si bikarbonat të natriumi, është një përbërje kimike në formën e kristalit të ngurtë të bardhë, por gjithashtu mund të shfaqet edhe si pluhur. Përveç se që përdoret në gatime, soda e bukës ka edhe qëllime të tjera. Dhe më e rëndësishme është se ajo është shumë e dobishme për veshkat tuaja. Fakti që egjiptianët e lashtë përdornin depozita natyrale të sodës së bukës për hieroglifet e tyre, tregon se soda e natriumit është përdorur për shekuj me radhë. Për tek e saj që u tha, përdorimi i sodës së bukës për përmirësimin e shëndetit të veshkave kërkon ndjekjen e disa hapave të rëndësishëm. Është rekomandueshme që në ditën e parë ju të vendosni një lugë çaje në gjuhën tuaj. Ndërkaq, për sa i përket asaj të dytë, duhet të përzgjeni një lugë çaje me sodë buke dhe një lugë çaje me kripë në 1.5 litër ujë, dhe duhet të konsumoni çdo ditë për 2 deri në 3 ditë rresht nga një gotë me këtë përzgjerje, në mënyrë që të përmirësoni shëndetin e veshkave tuaja. Veshkat mund të jenë në madhësinë e grushtit, por kryejnë funksione vitale që luajnë një rol shumë të rëndësishëm në shëndetin e përgjithshëm. Çdo ditë veshkat filtrojnë rreth 120 deri 140 litra gjak për të prodhuar 1 deri në 2 litra urin, duke eliminuar kështu mbeturinat edhe lëngjet shtesë që janë në trup. Veshkat parandalojnë grumbullimin e mbetjeve në trup, mbajtjen e nivelit të elektroliteve të qëndrueshme dhe prodhojnë hormone që rregullojnë presionin e gjakut. Shumë faktorë mund të çojnë në dëmtimin e veshkave, duke përfshirë diabetin e tipi 2, tensionin e lartë të gjakut dhe sëmundjet të cilat dëmtojnë veshkat, të cilat dëmtojnë njësitë filtruese të tyre, infeksionet, gurët në veshka e të tjera. Por rigjenerimi i qelizave dhe indeve të veshkave mund të varet nga një përbërës i vetëm, siç është soda e bukës. Por si funksionon kjo? Sistemi endokrin prodhon hormone dhe enzima që ndihmojnë në tretjen e ushqimit, dhe pankreasi është zakonisht organi që prodhon shumicën e bikarbonatit të natriumit për të mbrojtur veshkat gjatë tretjes. Ndonjëherë veshkat do të prodhojnë sasi shtese në varësi të llojit të ushqimit që ju hani. Nëse dieta juaj përfshin shumë sheqer industrial, ushqime të skuqura ose të yndyrshme, sistemi endokrin mund të shfaqë probleme. Të dy organet, si pankreasi dhe veshkat, do të pësojnë një reduktim të ndjeshëm në aftësinë e tyre për të prodhuar sodë buke në mënyrë efektive. Në sasinë e mjaftueshme të bikarbonatit, acidet e prodhuara gjatë tretjes nuk mund të neutralizohen në mënyrë efektive, duke shkaktuar dëmtime të veshkave. Por si të përdorni sodën e bukës kundër dëmtimit të veshkave? Bisedoni me një profesionist të kujdesit shëndetësor përpara se të filloni çdo lloj trajtimi. Bikarbonati i natriumit nuk është toksik, por mund jetë i vështirë për të tretur një stomak të ndjeshëm. Në ditët e para, shpëndani gjysmë lugë çaji sodë buke në gjuhë. Ditën tjetër, përzieni një lugë çaji sodë buke me gjysmë lugë çaji me kripë në 1.5 litër ujë dhe pijeni atë nga një gotë për të paktën 3 ditë. Pastaj zvogëloni dozën tuaj të përditshme në 1/4 e lugës së çajit sodë buke dhe 1/3 e lugës së çajit me kripë. Dëmtimet e veshkave mund të shkaktohen duke jetuar në mënyrë jetese jo të shëndetshme. Kështu që mënyra më e mirë për të mbrojtur veshkat është mbajtja e një peshe të shëndetshme dhe një diete të shëndetshme. Gjithashtu duhet të bëni kontrole ose vizita periodike tek mjeku për të parë gjendjen tuaj shëndetësore. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Gurët e veshkave nuk janë asgjë më shumë se sa depozitat të mineraleve në organin e veshkave. Ky problem shëndetësor mund t'jetë pasojë mbi peshës, dehidratimit, stilit jetesës dhe regjimit ushqimor, aq sa mund të ndikohet edhe nga trashëgimia gjenetike. Kur veshkat nuk funksionojnë si duhet, kristalet e kripës e mineraleve të tjera marrin formën e gurve të vegjël
duke shkaktuar jo pak shqetësime të dhimbjeve. Për fat të mirë, krah trajtimeve të specializuara ekziston një mënyrë natyrale që përmirëson funksionin e veshkave. Bikarbonati prodhohet natyrshëm në trup dhe nevojitet për funksionet e shëndetshme trupore. Megjithatë, tek disa njerëz, veshkat shtojnë në funksionin e tyre për të menaxhuar nivelin e bikarbonatit. Por si ndihmon soda e bukës? Kur soda e bukës merret përmes rrugëve të jashtme, edhe nëse veshkat shtojnë në menaxhimin e nivelit të bikarbonatit, trupi ende do të marrë atë përmes dozave të sodës së pjekjes. Ditën tjetër duhet të përzieni 1.5 litër ujë në një lugë çaji sot buke dhe gjysmë lugë çaji me kripë. Ju duhet ta pini këtë përzierje çdo ditë, të paktën për 3 ditë dhe më pas të ulni dozën. Gurët në veshka janë masa të forta kristalesh në forma dhe përmasa të ndryshme që formohen brenda sipërfaqes së veshkave. Ato zakonisht janë të përbëra nga kalciumi, fosfati, acidi urik dhe ndryshojnë në përmasa nga 2 mm deri në 12 mm. Ju mund të keni gurë në veshka dhe të mos e dini që ju i keni ato. Pjesa më e madhe e gurëve janë të vegjël dhe kalojnë nëpërmjet tubave që lidhin veshkat me fshikzën. Në fshikzë dhe kalojnë pa shkaktuar probleme. Megjithatë, nëse ju kalon një gur i madh në veshka, ju do të vijeni në dieni për këtë, pasi do të keni dhimbje të mëdha, madje shpesh dhimbjet janë torturuese. Përveç mjekimeve me ilaçe, ekziston edhe mjeksi alternative, e cila mund të përdoret si një mënyrë tepër efikase për eliminimin e gurëve në veshka. Një studim i kryer së fundi mbi efektet e sodës së bukës mbi eliminimin e gurëve në veshka tregoi se soda mund të ngadalsoj përparimin e gurëve në veshka. Studimi gjithashtu zbuloi se soda me kalimin e kohës do të eliminojë nevojën e dializës. Në ditët e para shpërndani pak sodë buke në gjuhë. Më pas, pas disa ditëve, përgatitni një përzierje me një lugë çaji sodë buke dhe një lugë çaji me kripë dhe konsumoni atë. Natyrisht dëmtimet e veshkave mund të shkaktohen nga mënyra e jetesës jo e shëndetshme. Pra është e nevojshme që të keni një jetesë të shëndetshme, të keni një regjim ushqimor të shëndetshëm dhe të kryeni aktivitete fizike të rregullta për të patur një shëndet sa më të mirë. Çdo ditë, veshkat tona filtrojnë rreth 120 deri në 140 litra gjak për të prodhuar deri në 2 litra urinë. Duke filtruar mbet urina dhe lëngjet shtesë në trup, veshkat parandalojnë grumbullimin e mbetjeve në trup, mbajnë nivelet e elektroliteve të qëndrueshme, prodhojnë hormone që rregullojnë presionin e gjakut dhe kryejnë disa nga funksionet të dietike. Ndaj veshkat luajnë një rol shumë të rëndësishëm në organizëm. Veshkat janë të rëndësishme për nxjerrjen e toksinave dhe helmeve ushqimore jashtë organizmit. Procesi pastrimi në organizëm është mjaft kompleks dhe ka zanafillën tek veshkat. Përparimi i funksioneve të veshkave ka një rol vendimtar në shëndetin e gjithë organizmit. Problemi është se falë veseve të këqija, veshkat vuajnë dhe nuk punojnë si duhet, duke ndikuar negativisht në cilësinë e jetës. Në këtë video do të mësoni disa nga përdorimet e sodës së bukës që mund të ngadalësojnë sëmundjet kronike të veshkave. Sodë buke për ngadalësimin e sëmundjeve kronike të veshkave. Gjatë një studimi të cilit po i referohemi, u vënë duke se 134 pacientë të prekur nga sëmundje të tilla morën një dozë të caktuar sodë buke në ditë. Rezultatet e analizave shëndetësore të pacientëve treguan se përdorimi i sodës së bukës arrinte në ngadalësimin e avancimit të sëmundjes kronike. Provoni gjysmë lugë çaji me sodë buke të tretur në gjysmë gote me ujë. Pijeni një orë përpara drekës ose një orë pas saj. Pijeni atë për të paktën 15 deri 20 ditë. Është rekomandueshme që të mos hiqni dorë nga konsultat me mjekun tuaj dhe nëse keni probleme me stomakun, mos e përdorni këtë trajtim. Gjithashtu sodën e bukës mund ta përdorni kundër urthit. Ekspertët thonë se soda e bukës ndihmon kundër simptomave të urthit, por edhe me probleme të tjera. Soda e bukës arrin të neutralizojë aciditetin e tepërt në stomak. Ajo nuk rekomandohet për fëmijën në moshën 7 vjeç. Ekspertët thonë se për të marrë këtë përfitim, duhet të tresi një lugë çaji me sodë buke në një gotë me ujë të ftohtë dhe ta pini.
Pasi ta dëgjonit këtë video, dhe juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.